E përmendëm para khutbës se gjëja më e rëndësishme këtij e cila është gjetja e domethënies për të cilën ne jetojmë. Pse po marrim frymë? Pse na ka pru Zotin këtë dunja? Pse ka siklete? Njerëzit në përshkrimin e njerijut se si fillon e si mbaron, nëse i largon gëzimet, është këtë vujtje. Deli vogël me vujtje, qalë. Pastaj fillon me mor gjitë e nana e vetë. Pastaj këputët dhe qalë. Pastaj vazhdimisht ka dëshira dhe ka vujtje. Pastaj kalon në për smuje. Pastaj krijon dhambët. Pastaj kalojnë në për shumë telashe. Pastaj vjen periudha e rinijës, kur është për plot mjegullira. Pastaj sikleti i martesës. Pastaj martohet sikleti i pasurijës. Pastaj sikleti i evladit. Pastaj sikleti i moshës së shtyr. Pastaj sikleti i atyre që ka pile mas. E pastaj sikleti i vorrit. E mrena këtyre siklete plot. E pse ardhëm këtë dunja? Për këto siklete. Nëse i matë gjërat, do të shohësh se ajo që ka të banë me qesh është ma pak se sa ajo që ka të banë me kajt. Andaj Allahu Gjellë Gjellaluhu, kër i përmendin në Kur'an të qeshura dhe të qarat, i përmendin këtë mana. Andaj tha, le qeshin pak se kanë me kajt shumë. Le qeshin për qafirat pak se kanë me kajt shumë. Atare pse po jetojna? Duhet me edhan këtë gjevab. Duhet me gjetë këtë gjevab. Sot bota po bredh në labirint. Pse jeton? Ato po jetojnë. E kanë gjetë veturën, e kanë gjetë teknologjien, e kanë shpike dhe aeroplanin. Apo, ti munësh me e blej veturën dhe munësh me regullu të automekaniki. Pa automekaniki edhe ajshka ta ka prodhu veturën, së në të kalzon pse me përdor veturën. A i thot që shtu funksionon kjo? A ku shkon ti me këta unë nuk e di? Apo, ti munësh me pas edhe shpi, ta ndrejt muratore dhe inxinjeri shpijen. Ama pse ki me ndrejt shpijen, së në të kalzon aj, inxinjeri. Do të me të kalzu për nga mberi a.s. Ti munësh me pas shnetin, edhe me shku të doktori dhe me e rinovue. Ama së munët doktori me të kalzue, pse ki me përdor këtë shnet? E kush të kalzon që të zbrastira kush i mush? Na i kena parët, shpijat, veturat. Po se na të ditë pse? Pse o zot? E njerëzit prej jo muslimanve, shkencëtarve, ulumtuzve, u mundun mi dhanë me ana jetës. Disa prej tëre u ndajtën 3 grupe. Grupa e parë çka tha? Grupa e parë thas na intereson manaja jetës. Jeto dhe hec. Jeto çashtu, çish jetojnë ketë. Andaj ranë më poshtë se kafsha. Edhe u mundun me gjetë instiktet e kafshës. Andaj bën edhe marrëdhënie me kafshën. Andaj nuk janë dudit çka me bë për çoroditjes. Vetëm instinkt, qejf, epsh, ku gjatë tjetër. Grupa e dytë çka than? O me rëndësi, na brejnë kjo punë, po s'dim gjevap. Se dim gjevapin. Se s'kan shpallje. Dhe nuk i njohin pejgamber. Dhe grupa e tretë, të sot ishin më të dhanë mas së pune, than ka gjevap. E pasaj në gjevap u dajtën. Disa prej tyre than, me anaja do me thanja e kësa jetë e cila është me qenë njeri human, minimu tjerve, mi o zgo dorën tjerve, e kështu më radhë. Të tjerët çka than? Than, me anaja jetës qa është me e bo jetën e kësaj bote më të mirë, me e bo botën më të mirë, me e bo burgun më të mirë. Do tjerë të tjerë çka than? Than me pas lumëturi vetjake. Mu ka një lumëtur ti, si person, çka të bojet lumëtur që ajo? E do tjerë çka than? Than, është me u zhyt në një punë e cila të ban muni i lartë, të ban muni i plot. Apo, e disa të tjerë çfarë than? Disa të tjerë than, është dashuria. Me dash, ketë mi dash. Boj i dashur për ketë, duj i ketë, duj edhe shejtanin, duj edhe dreqin, duj edhe kriminel, ketë duj ti. Apo, e dhanë gjevabe të tila, asnjana për tëre nuk është e sakt. Asnjana për tëre nuk është e sakt. U lodh njerëzimin këtë gjevabe. A e kanë bo botën më të mirë? Jo. Qa jo botë është? Qa jo botë është? Ka komunikim më të shumë, ka luks më shumë, ka pare më shumë, po s'ka qetësi më shumë, ka lufta më shumë, ka e gërsin më shumë. Apo kanë bo një sondazh, kanë bo një test. Kur janë kanë njerëzit më të lumtur? A para ndërtimit ndërtesave të larta, a
para se mi bo ato. A pas, a para. Apo, dhe kanë ardhur në konstatim, përfundim, se njerëzit para se mu ndërtu ndërtesat janë kanë më të lidhë me njëri tjetrin, më familjar me njëri tjetrin, më zgjatë të dodorës nga njëri tjetrit. Prej se janë ndërtu ndërtesat, nuk e dini parit katë, dytit katë kusho. Apo, a më herët këtë katë unë e kanë ditë kusho. Erë një njeri të pejgamberi alayhi salatu wassalam, i cili kishte ardhur për rrugës, po nuk ishte prej njerëzve të njohshëm. E Omar Khattabi, shikoni çka do të thonë, me jetue i qetë. Erdhi një njeri i cili o Gjibraili, në formë të njeri. Tha Omeri, nuk e njifsha. Nuk e njifsha. Çka do të thonë nuk e njifsha? Se keti njoh. Keti njohune. Keti arab pika vine, çka zvin, keti njoh. Tha atë nuk e njifsha. Apo kjo çka do të thonë? Se njerëzit e kanë hub kuptimin e jetës së vërtet. E bota më e mirë çish bëhet të ndëruar vëllezër. Çish bëhet njeriu i plotësuar. Si ka mundësi njeriu me realizue një manat lartë të ngopjes në vetveti? Si ka mundësi mu ka një dashur dhe me i dash të tjerët? Si ka mundësi njeriu me realizue lumturinë vetjake? Në ka kallëzu pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Apo, e para, në këtë dunja nuk realizohet lumturia. Këta banë kabull për fillim. Banë për fillim kabull. Në këtë dunja nuk realizohet lumturia. Në tranzit s'ka lumturi. Na jena tranzit. Ama ma e keqja si kjo e disela, na zdojna me pranu që jena tranzit. Na të shtash kur shpërndapi për gjamiës, ketë lëvizim në atë formë, si kur qëtu jena në gjennet, e qëtu në gjami kem burg. E për mësëm ka thonë, ma li u li dunja. Qka ka mune me dunjaja? Qa më lidh mu me dunjaja? A kini po kur u thoni? U thoni, kini li u thush, si cëli pineve me aeroplan. Shkon tranzit, s'ki me nejti aty, ki mu bardh për aty. A mund është mi thonë aty në aeroport, shumë mirë ka në qëtu, pendreqi i shpijën qëtu. Ku pendreqi për shpijën? Që qëtu pendreqi? Se kështu tranzit ka në shumë mirë, ka në mire, po qarkullonje. Qa thonë ato? Bartu për këtu, bartu, ecë për këtu. Njani thotë, po birbe ka në menejtu, po mira, po sa veni aty. Shko të shpja jo të thonë, ku ki me shkua? Njani thotë, po a muj me musil si i hupt? Apo, ta luj rolin e ahmakit, nashta pa mlanë gjithdu. Njani thotë, unë e bana kishë s'kena me dek, banu sa dush, banu shteru që ish dush. Apo, ti kur i mshel sint, në të shona. Njani i mshel sint, thotë që më të pa kur gjon, po kënë të të pa tjertë. Me lekut vdekës nuk i banë dalavera, po bana si budallune, po shtirna, kishë s'po di, o qka dush me banë? Qka dush banë? Edhe ato të bardovcës vdesin. Apo mos u shtirë se i bardovcës, se nuk trajtojnë se të bardovcës. Ata qka e din se i meqëm, ti me shku në pazar, edhe me morë një sen papare, edhe me të zanë njerëzit dhe me thanë, a unë e valla budall, berba vëteshëm këtu. A thojnë, valla budall të falë të kije. E në tranzit, ka thonë alayhi salatu wassalam, s'ka jetë. Tranzit s'ka jetë. Ku jeta në ahiret? Po nuk e pranove që ta, që këtë premis, që këtë parakusht, këtë dalash dalin se jenë mësani. Mësani as jeta s'ka mana. Punon, atërët dhimët, që ishmja o lanë, be këtë kapital këtë në këtë kur gjonë se ndu ditë. Kise ka gallë në ahiretit, ke ka gallë që ka milan këto, se s'din që ishme më menagju mësanena. E kitë s'ka kur gjonë kuptim mësani. Lodhësh, apo? Edhe në fund plakësh, e i ban vitët, e s'bojnë malë njerëzit, dhe subhanallah, vdes njeri, në sabah, në kësham pik kafe njeri, si kur mësë për pasjetuaj. Aja vlenë për shkësi dunjaje, ti me umor me njerëzit, tha Imam Shafi'iu, rahimahullah, me të vendosurin e parë në varë, të harohen këtë knacit, sinoj e knacin e Zotit, lej knacit e njerëzve. Apo, e tha nipi Aliut, radhiyallahu an, Ali ibn Husein, tha, tamam të clojnë vërë, pytja e parë e njerëzve që të kanë la, cila është sa parë i ka la. Që, a i që të la? Edhe a i që të la në gjenazë, thot, a ki parë vlasës? Apo, a i që të thot, a ke pagujt antarësien, se s'lajnë ana? Apo, o gjallarë thot, se lajnë ana njerën pa pagujt antarësien. Shiko ku mërin e gërësia? A e kupton? E këto njerëzi, a ja vlenë për knacin e këtyre me jetu? Sa të lajnë kanë me thonë, sa parë i ka lanë kjo, a ka pasanik? Shiko,
e vetëm është një qenje që ta do të hajrin. Cila është? Allahu xhelle xhelalu. Ai t'i jep parët, ai t'a jep jetën, ai t'a jep shnetën, ai t'a do të mirën, pa interes. Pa interes, sfiton Allahu kur gjopi tije. Ai t'ka krijuar. Njerëzit këtë jetojnë për interes. Madje sot edhe ata që ka shkrujnë gjithë ditën, thonë këtë njerëz janë bëjnë interes gji. Po edhe ti, se s'ka njeri pa interes. Nuk ka njeri pa interes. Andaj bota më e mirë këtë dunjas bëhet. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E mirë, qysh me e gjetë lumturien? Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë dy pjesë lumturisë janë dunjë, pjesërisht, edhe një e treta, e më e mira. E para është familja. Familja është gjëra e cila plotson njeriu. E dyta, ka thonë parfumi, era e mirë. Era e mirë, kam qef erën e mirë. Pastërtia, larje, me tarë era misk. Edhe e treta, ku kulmi jo, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa qurratu ayni, e knatësia e syrit, çka plotësimi. I thojnë arab qurratu ayni. Pse? Se çati qetësohet sini. Çati qetësohet sini. E pse i kanë thonë qurratu ayn? Pse i kanë thonë qurratu ayn? Loti, të ndërua vëllezër, Loti kur del pi mërzijës o i nxet, kur del pi gëzimit o i ftoft. E arabt i kanë thonë, çdo seni çka ta knaq synin edhe loton prej gëzimit, i kanë thonë qurratu ayn, loti i ftoft. E për mësëm ka thonë, loti i ftoft i gëzimit tem, cili o, kur të marrë tekbir, Allahu Akbar. Apo, ka kajt pi gëzimit. Andaj kur i ka thonë Aisha radhiyallahu anha, e cila normal se nuk e kupton nivelin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të adhurimit, tha ja Rasulullah, i tha burrit vet, tu kanaj kant ja Rasulullah, tu fal. Ti tha gjuna e s'ki, pse po munohesh që ka të shumë. Ama e ki pa një njeri kur gëzohet shumë. E keni pa, për shembull, komunizëm ka punuar 24 sahat. Ti ki thonë, nalu me pusho pa, kjo do t'u knaqa. E merë tullën, do me hangër tullën pi qefit. Apo, të e ndrejt shpijën, do t'u knaqa vla. E silë që i mentën ajo materia, ki knaqët të e këshirë. Sikur më kanë të këshirë qapën. Subhanallah i nadhi. E për mësam tha, mu që i mentë ja s'u knaqë. Kashta s'u knaqë. Shatori s'u knaqë. Tullat s'u knaqë. Dheu s'u knaqë. Tha mu ma nxjerë lotin e gëzimit të ftoft kur lidha me Zotin Rabbul Aleminin. Ai që më ka krijuar. Unë me atë mirëna. S'ka njeri më i plotësuar që e ka gjetë domethënien e jetës se një njeri i cili merr tekbir dhe thot Allahu Akbar, e le dunjën anash, shkel mbi dunjë edhe merr tekbire. Andaj kur i tha Aisha ja Rasulullah, nale, uajnë kam të ajde. Çka i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? O Aisha, tha e fela uhibbu. Shiko këtë parahyrit ligjeratas të fjalijës për nga beri së sellem. Tha o Aisha, po kam qeve, pe du me këtë pun, po du mi thonë faliminderit që ma mundcove ja Rab, faliminderit që mbane musliman e pengamber. E ti pengamber si je, po je musliman. A e gjenë në cilë namaz? E na që ka thojna, tha i bën Qayyim el-Jauziyja, tha musliman të par hajshin e pishin për mu fal. Na thojna edhe ata që ka falën, hajde falmi edhe rina mësane, rina dhe atë. E të sahabët të kone kundër ta, të ha shpejt e shpejt, e të lidhna. Qështë e kena na? Na që kena? E sosëm Ramazanin, ale tash, kuve, ku je të shkue? Shki ku me shkue dhe? Prap që tu në dunja i e, prap të vorët, s'ka t'i kun tjetër. Andaj manaja e jetës, do me thanja e jetës, do flasim e lejnë Allahu të bërë ma gjërësisht, është në adhurimin e Zotit, në lidhjen me Zotin, mos me bredh rrugëve, mos me bredh rrugicave, gjenje boshtin, strumbullarin, shtyllën, cila është shtylla? Gjadja pejgamberëve, shkoju mas pejgamberëve, ata të qojnë të Allahu xhelel xhelalu. Andaj Allahu te bareke ve teala i ka dërguar pejgamberët që mos me bredhna për një botë më të mirë, për një lumturi individuale edhe gjëra të kota. E lutem Allahun që Allahu t'i mbush zemrat tona iman.